Ka një muaj që një infermier i qendrës kryesore të mjekësisë familjare të Drenasit mban postin e ushtruese të detyrës së koordinatorit të cilësisë dhe sigurisë së shërbimeve. Kjo për 31 mjek familjar është e papranueshme, ndaj ka ndërzuar një peticion tek drejtoria e shëndetësisë. Infermieri në post erdhe me emërim e jo me konkurs që u anulua dhe kjo nga drejtuesi QKMF-s Ismet Bogiqi. Konkursi anulua se asnjë kandidat nuk i ka fitu pikë. Nevojshme, 50%. Rihapjen e konkursit nuk e ka bërë si pas afateve për shkak të paknaqësive të mjekve, anëse si pas uzimit administrativ do duhet të shpalej pas 8 ditësh. Ai thot se qarkorja informative e MSH-s nuk e sakson se këtë pozit duhet ta ketë vetë mjeku. Mundet me qenë mjek, mundet me kohë infermjerës, ose dikush ka kry menagjimin shëndetësor. Nuk e kumë qitë shëndetëmi, se s'ka pas nevoj me shëndetëmi. Statuti i kujdesit parsor thot se për këtë pozit kërkohet goxha përgatitje profesionale, derisa ligji punës potencon se nuk duhet të ketë pozit sindikale, ku ky në Drenas i ka të dyjat. Momentin që e fiton statutin, ky ose dikush tjetër, pa morë parasysh, atëherë duhet me dhonë dërheqë për atij pozicionin. Disa udhëheqës të institucioneve të kujdesit parsor i than klanit si janë i tharë që këtë pozit duhet ta mbajë mjeku, ku në shumicën edhe janë për shkak të përgatitjeve profesionale.